Tashmë është konfirmuar, prokuroria e posaçme vetëm 20 ditë pasi e ka marrë në pyetje Rion Veliajin, duket se ka nisur një hetim pasuror kundrejt kryebashkiakut të Tiranës, ndonse në ligj nuk është e specifikuar me praktikën e deri tanishme. Hetimi pasuror fillon vetëm pasi personat kalojnë nga ato që kanë dini për ngjarje në statusin e personit të marrë në hetim. SPAK nuk e ka konfirmuar të dytën, por gjithsesi duket se rrethi ndaj Veliajit po ngushtohet. Një gjë është e qartë, prokuroria e posaçme është duke verifikuar pasurinë e kryetarit të bashkisë Tiranës, Erion Veliaj dhe familjarëve të afërm të tij. Në një dokument të siguruar nga një bankë niveli të dytë konfirmohet kërkesa që prokuroria SPAK Olzdado ka drejtuar të gjitha bankave të kësaj kategorie në Shqipëri që japin informacione për pasurinë e kryebashkiakut Erion Veliaj, bashkëshortes të tij, Ariola Xoza, vëllait Arbër Veliaj dhe nënës të tij Shqipojnë Veliaj. Në shkresën e SPAK thuhet se prokuroria e posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit ka regjistruar procedim penal. Nuk është e qartë nëse ky procedim penal ka nisur drejt për drejt në emrin e Erion Veliajit, apo ai po hetohet si pjesë e dosjes së internatorëve, apo asaj 5D. Nga emri i prokurorit Dado që kanë shkruar kërkesën për hetim pasuror, nuk kuptohet mirë nëse kjo po kryhet në kuadër të dosjes për djegësit e Tiranës apo në kuadër skandalit 5D drejtorëve të bashkisë. Dado nuk është i përfshirë në hetimin asnjërs prej këtyre dy çështjeve. Në kërkesën e SPAK për bankat, kërkohet që të vendoset në dispozicion çdo informacion që lidhet me veprimet bankare dhe transaksionet financiare të kryera brenda dhe jashtë vendit për personat e cituar më lart. Gjithashtu SPAK ka kërkuar informacion edhe në sekta persona që kanë dhe aktivitete komerciale. Bashortja e Veliajit në fushën e artit dhe i vllai me një kompani të shpërndarjes reklamave, kanë marrë kredisi dhe historiku i shlyerjes së saj. Gjithashtu përpos shkresës drejtuar bankave të nivelit të dytë, në të vë ka njoftuar mëngjesin e së mërkurës dhe një dokument i ngjashëm për Veliajin dhe familjarët e tij, i është dërguar nga SPAK dhe tek Inspektorati i Lartë i Kontrollit Deklarimit Pasurisë. Më 30 mars Erion Veliaj i pyet për më shumë se detor në SPAK për çështjen e incineratorit Tiranës, për tre çështje kryesore, për shkresat dërguara ministrave të financave, si nesmëtar i incineratorit, për shkresën e famshme kur pasi mohohet nga Ministria e Financave. Veliaj merr personalisht angazhimin financiar për ndërtimin e incineratorit, si dhe për enigmën e depozitimit të dhërave që i kanë dhënë mundësi bosve të incineratorëve të përfitojnë rreth 60 milionë euro shtesë nga inertet që depozitonin aty. Ata që hapnin grup ndërtimin e Tiranë deri më tani, fati i tyre për cilën SPAK ka nisur hetim pasurie nuk e shënon mirë, por askush nuk e mohon dhe hipotezën se kjo mund të jetë një manovër për ta pastruar kryebashkiakun. Sipas metodës e hetuan thellësisht, por doli i pastër. Nga ana politike, kryeministri Rama ka lëshuar mesazhe kontradiktore në raport me mbrojtjen apo shitjen e atij që konsiderohet si delfini i tij. Ai njëherë ka thënë se i vetëm që nuk lëshon është djali i vet i vogël, por nga ana tjetër u bashkua me fjalë depresie me mesazhin publik të Veliajit, që pretendonte se ai vet nuk dinte gjë për drejtorët që kanë vjedhur pas shpinës së tij në bashki.